dhe për të mbuluar dështimet e një pas njëshme në qeverisjen e mbrendshme. Ku është sot Kosova pas gati 3 vitesh të kryeministrit Kurti në qeveri? A jetojnë sot qytetarët e Kosovës më mirë se që kanë jetuar 3 vite më parë? A janë çmimet e përballueshme për pagat që i marrin? A kemi ndonjë investim kapital në Kosovë? Me përjashtim të një ure diku 3 metra që është ndërtuar në një fshat në Istok. Me çfarë mund të mburret qeverisja Kurti? Me qeverisje me Duart Pastra, jo, 5 ministra të kësaj qeverie janë nën hetime për keqpërdorim të detyre zyrtare. Vetëm pak ditë më parë, ne pam që Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, pikrisht ajo që është përgjegjëse për Klan Kosovën, për marrjen e licencës së biznesit të Klan Kosovës, kishte shpërdoruar parat në blerjen e rezervave shtetërore. Parat janë dhënë, produkti nuk ka ardhë në vend. Shumë shpejt, po përflitët që do dalin edhe përgjime të tjera, të cilat do të tregojnë se sa i shtrirë është rjeti i korupcionit në këtë qeveri. Ne kemi një ambasador lirik, një ambasador që ende është në detyrë për të cilin është provuar me dokumente të publikuara që ka marë para nga geni sërb. Një njeri i cili është vetë drejtar, vetë menager, vetë punëtor, një kompani me një njeri ka marë miliona para cash. Pra, keni fjallin për Martin Berisha. Për Zotin Martin Berisha. Po ka edhe shumë të tjere, ke drejtorin e Kekut, i cili vazhdon të mbetët në detyr e është në burg për keqpërdorim të mbi 80 milion eurove taksa të qytetarve të Republikës o Kosovës. Mirë po, a peshe lirik, sa herë që ka probleme, sa herë që ka skandale, kjo qeveri e krijon një skandal tjetër. Ashtë në rasti Klan Kosovës edhe thoni për të shpërqendruar vëmendje nga kjo që pëndodh, ishte kriza në veri dhe shumë zhvillime të tjera politike. Dhe jo vetëm, kjo është një nga arsyet, sepse do të krijoj tash sigurisht, do të hap frontin e radhës. Vetëm merreni dhe analizojeni. Në mënyrë ciklike, të vazhdueshme, kryeministri Kurti ka prodhuar kriza të njëpasnjëshme. Tash një vit, kemi folur për targat, kemi pas një retorik luftë nxitëse, populiste, e cila ka mbjellur frikë dhe panik tek qytetarët e Republikës së Kosovës, dhe për të mbuluar atë dështim atje, sepse ku janë targat sot, u krijua kriza tjetër e radhës. Tash e kishim krizën me kryetarët. Pas 3-4 muajsh, se kryeministri do të zbrapset edhe nga ky pozicion, do të prodhohet një krizë tjetër. Kjo është mënyra e vetme se si mund të operoj dhe ekzistoj një qeveri e cila nuk ka edhe një rezultat të vetëm për ta demonstruar. Sigurisht, në një demokraci të shëndosh, rotacioni është i natyrshëm dhe ne si opozit do të duhet të diskutonim me kryeministrin ta zëm për vendimin për tatimin në pronë, apo për çështje të tjera të natyrës politikave në fushën e ekonomisë, drejtësisë, arsimit e kështu me radhë. Mirë po fatkeqësisht, me këtë qeveri mund të flitet vetëm për skandale dhe sot, themeli, fundamenti i shoqërisë sonë është në rrezik. Ekzistenca e Kosovës si një shoqëri demokratike me të ardhme në familjen euroatlantike po rrezikohet nga një njeri totalisht i papërgjegjshëm. Sot Kosova është në sanksione. Në ndërkohë që duket që nuk ka veprime nga qeveria Kurti, është kërkuar në vazhdimësi që të bëhet zbatimi i planit 3 pikësh për të përshkallëzimin e situatës në veri, janë kërkuar edhe zgjedhje të reja, në ndërkohë që kryeministri Albin Kurti po vazhdon të insistojë se duhet të hiqen sanksionet fillimisht të Bashkimit Evropian për të shkuar më tutje me këtë plan. Si po e shihni këtë? Mua nuk do të më befasonte aspak nëse kryeministri del nesër dhe thotë diçka tërsisht ndryshe nga ajo çfarë thotë sot, sepse një gjë tashmë është e qartë me këtë kryeministër, e vetme